ama që më gadhim shumë, po, se gjithkohës të i kemë s'ma përmenë familjen, të në kohën ka folë për kreqë, ka këpëtonë në të them, të në kohën ka folë për familjen tem, dhe më tonë ka ullë pa fond, dhe kush është ai nivelit ti me mullë mu, apo këpëtonë, kash. Sorry. Jo, jo, s'ka gjo. S'ka gjo. Vesh të kam thonë edhe para dite që s'ke nevoj mullë nivelin e muhabetet, si bojnë tjertë, mi a këthy njëti mundil, s'ke nevoj. Se je shumë e zgjut dhe din me falë, edhe nga një herë e di që hum moment, edhe vetëm i zbraz gjithë shka që ke, edhe ke mundësin dhe me rujt pak vetën që këto fjallë që me vërtës do të mi thanë, se shumë herë bëj muhabet bashkë edhe thu që nga një herë se kontrolloj momentin. Po se kur është diçka që m'pik shumë personalisht edhe e kom bujt me vite, normalisht e m'prek edhe eskaloj edhe më pastaj, po kur një jetë nuk e kom thonë që ky përni me myq vetën, po normal gjithë shka del jashtë kontekstit këtu në forma se jemi publik edhe gjithë gjo analizohet me shumë kujdes. Dhe marë përgjithësi për ato fjallë që i kom thonë. Po tjetër. Ok, s'kisha dash me vazhdo ma tjetër, sepse nuk kam qef. Vo, diko në një keshë, unë e këm pa lim dhe në këmë që argjen në kuon. Se këm di që jeni dhomë, fakse. Dhe nuk po këm qepë në vazhdu, sa dhe diskutova edhe me Lindën, pikrish dhe me thonë që të fjallë që ja thatë ju dyja, ja thash edhe unë e sët, të dhoma e gjumit, nuk ka nevoj dhe me thonë Linda, për sa e një, sa pjek në ashtë, edhe sa artikulu në ashtë, edhe që shi merë situata, që shdin me i kontrolu, nuk isha pas qef me pa në këtë gjendje për prej fjallëve të një personit, sepse këto këqyrin me të prej, kështë aty të pika jote ma e dopt. Hurt people, hurt people. Unë në gjithmonë e kom thonë që kjo është shumë i vramë dhe i lëndumë për humbje që ka pas që i ka thonë edhe vetë në rëfimet e veta, për kusë që kom përdorë kunder ti? E kjo është që s'kom dash me ranë nivellin e ti. Jo më nuk gjithmonë me a falë, jo sepse unë jam letë e manipulushme, ose sepse mund është me më këthy kur do ti, për gjithmonë mundohë me pa anën të mirë të njerëzit, edhe me kuptu që edhe ajo është i vujtun, edhe mos me gjiku shumë. Edhe gjithmonë ju kom afru, ju kom bërë shak, i kom najtë afer, edhe masim ka qujt prej fjallëve ma të randa që egzistojnë. Po tash, për një me e akum heq vizën mua, I have no thing to say to him anymore. Së kam që mi thonë mua, së jam terapisti ti. A ki pi ke blërando? Go ahead. Nuk është terapiste nëse ti vazhdo me ofendu dikon. Atë që je terapiste. Atë se ti, për shumë u dje, unë niva shumë keq, ku e rrë dhe unë e keshën kuzhin, edhe tha o ka mjek që këj njëri, dhe prej me o do këtë që o ka të njek. Se kjo dhe me thonë në koza nëtë me etrik, më dhe mi shkudi kujna qëtë për masë, dhe ti, edhe prej me nuk të pova në gjenjet mire. Edhe u pshelje lanë vaderi, edhe i thash, gani, nalu, edhe prej me o nalu. Ku bon një 3 sekunda i e dalë, si shqipë, ja, bame, po se kom prej kas njëherë, i kom kërpu dhe stanë që të kërë. A ti qka si the, dhe me thonë, edhe një farë si loj shumë provokative dhe loj e keqe, e se unë, dhe me thonë, nuk kom qef me po, dikush, dikoni që është viktimizu, dhe me thonë, qatë moment,